Përshëndetje miq. Mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Mësimi i sotëm i dedikohet zgjidhjes së një ushtrimi tipik olimpiade, një ushtrimi të nivelit shumë të lartë, pa nivelin excellent themi, dhe kemi titulluar ushtrim me tre yje. Një ushtrim që ka të bëjë me programimin në C++. Atëherë le të lexojmë ushtrimin dhe realizojmë zgjidhjen e tij. Shkruani programin C++ që llogarit mesatarin e numrave çfarëdo që janë anëtar të një matrice me përmasa n her m, ku n barazi me 3, pra 3 rreshta, dhe m barazi me 2, 2 kolona, pra me përmasa 3 her 2. Gjen anëtarin më të madh dhe anëtarin më të vogël. Udhëzim ushtrimi do të vlerësohet më shumë kur matricën e formojmë nga tastiera. Pasi mund të nxjerrni si për shembull mund të japi zgjidhjen pikërisht në këtë pjesë boshe. Kemi në editorin në programin Microsoft Office Word 2010 ose mund ta zhvilloj në një program IDE të dedikuar për C++ dhe kodin ta kopjojmë pikërisht këtu. Atëherë minimizojmë, ne do përdorim një programin CodeBlocks. CodeBlocks është një compiler, është një program IDE i dedikuar kryesisht për gjuhën C dhe C++. Është hapur pikërisht ky program. E kemi hapur dhe do krijojmë pikërisht një projekt të ri. Create, projekti i ri krijohet pikërisht në komandën create new project. Klikojmë këtu. Do ta zgjidhim ushtrimin në mjedisin console application. Shkojmë te console application, go. Next. Ndërmjet dy gjuhëve të programimit, meqense CodeBlocks është i dedikuar kryesisht për gjuhët C dhe C++, ne do zgjedhim C++. Next. Te project title do shkruaj pikërisht emrin e projektit. Dhe unë përshkruaj të emër projekt, për shembull them matrica. Matrica mesatare, mesatare, mes duke përdorur parimin kamel, mesatare, minimum, minimum dhe maksimum. Kështu po titulloj këtë projekt, e ruaj pikërisht projektin te folder to create project in. Unë këtë mund ta ruaj në desktop. Ok. Pasi kam përcaktuar dhe lokacionin e ruajtjes së këtij projekti, japim next dhe finish. Japim next edhe finish. Atëherë presim pak. Shkojmë te source, te main CPP, te main CPP, në funksionin main, që është funksioni kryesor i programimit në C++, ne do të zhvillojmë programin ton. Këtu, kjo është pjesa kryesore, ose programi kryesor ku zhvillohet programi, është në formatin .cpp. Të gjithë skedarët e programuar që zhvillohen me gjuhën e programimit C++ kanë prapashtesën .cpp. Dopjo klik të main .cpp dhe me qënë se kemi një program IDE të dedikuar kryesisht për C++-in, struktura e programit në C++ del në mënyrë automatike. Fshim të kut Hello World. Këtu në krye mund të shkruaja një koment në shumë resht ose në një resht, ku në këtë koment mund të përfshija titullin e programit që të zhvilloj, dhe unë këtu do thoshja një të bëja një koment në shumë reshta /yll/, ndërmjet tyre mund të shkruaj pikërisht një titull, do shkruaj një titull që ka të bëjë kryesisht me atë çfarë do realizoj ky program. Edhe unë them program për llogaritjen e numrave, falë, për llogaritjen e mesatares, për llogaritjen e mesatares së numrave çfarëdo, shkruaj pa e, në rastin ton, program për llogaritjen e mesatares së numrave çfarëdo që janë anëtar, që janë anëtar, kaloj më poshtë, anëtar të një matrice
me për masa 3 her 2 3 her 2 me për masa 3 her 2 pra 3 resha dhe 2 kolona dhe gjithashtu antar të një matrice që janë antar me për masa 3 her 2 një matricë me përmasa 3 2 dhe gjen elementin më të madh pra numrin në rrasën ton elementin më të madh dhe më të vogël. Kjo është paka shumë titulli i programit. Këtu kemi ato që quen library ose biblioteka, ose header files, klasa i themi ndryshe, include iostream, është pikërisht, iostream është libraria ose klasa e domosdoshme për të përfshirë në program, por ne mund të përfshirë edhe disa librarit e tjera, në rastin ton për ushtrimi që na duhet, nuk na duhet në shumë librari, për shumë në unë për përfshirë librarin iomenip, thurje include, iomenip po mund të përfshi dhe një librari tjetër si që është për shemull stringet, mund në ndohet stringet klasa ose libraria string mund të përfshi në qënë se kemi të bëjmë logaritje program logaritjes mund të përfshi edhe funksionet matematikor, makro funksionet që një fëndryshën të programimin C++, CMath, CMathematics, CMath, besoj se këto 4 klasa janë të mjaftueshme, kalojmë në zgjidhen e problemit, using namespace-et dhe si që dimi është hapësira globale për durimit komandave në C++, gjithë programin të zhvillohet pikërisht në funksionin ton int main. Int main, programi kryesor, ose funksioni kryesor, dhe një komend, programi kryesor, zhvillohet programin ton. Gjë e parë, ku kemi të bëjmë matricat apo me vektorë, pra me fusha, gjë e parë, neve në shkon dërmend që ditës e problemit me matrica për me vektor, ne du deklarojmë një ato që quen variablet kontrolues të strukturave ciklike ose strukturave unazore for. Në rastin ton, me qënë se kemi një matric, ne du deklarojmë dy variablet kontrolues i dhe i. Deklarojmë variablet int i presje i. Kemi deklarim në një resh për faktin e thjesht sepse këto janë variablat të njëjtit tip. Atëherë mund të deklaroj gjithashtu edhe ato që quhen për masat e matricës. Në rastin ton mund thoshja const, dy konstante numerike, konstante në janë ato të cilat nuk ndryshojnë vlerë, unë po them deklaroj edhe tipin int në barazim 3. Na ja përcakton, ne me antë numrit ne përcaktojmë numrin e reshtave për këtë matricë. Në rasin ton për masët e matricës i kemi të dhëna, nuk do t'i kryojmë nga tastiera. Në barazim e 3, marim edhe gjithashtu me fani në barazim e 3, presje me barazim e 2, 2 kolona, pik presje. Edhe këtu kemi bërë deklarim të 2 konstanteve numerike, deklarim në një reshtë. Gjithashtu neve do deklarojmë edhe vetë matricën tonë. Do deklarojmë të matricë, e një emër të caktuar, majmë një emër të shkurtën, për gjithësi sa më të shkurtën. Se që kemi të bëjmë matrica, rrasën tonë do kemi dy variabla, dhe ato deklarojmë në përmjet klafave kuadratike. Në rrasën tonë, ne po të ledojmë mirë ushtrimi, kemi program për logaritjen e mesatares, së numrave çfarë do që janë antarë të një matrice me përmasa 3x2. Pra të numrave çfarë do, kjo është, në qënë se kemi numra çfarë do, numra real, tipit e dhënave të kësaj matrice, pra të antarëve,
do jetë pikërisht numër real, double. Double, deklaroj emrin e matricës të po e marë, me qënë se kemi një tabel të me për masa në dhe më. Nëse në dhe më janë konstante numerike që i kemi deklaruar më sipër, në reshta dhe më kolona. Inicializimin do të bëjmë pikërisht nga tastiera, pra antarët do t'i kryojmë, do t'i formojmë nga tastiera. Konkluzioni është që ne matricën do t'a formojmë pra nga tastiera. Kjo është ideja, atëherë double të në bë. Kemi deklaruar të variabla, jafim një njoftim kut, jafim një njoftim kut, në këtë njoftim kut themi që mund të shkruanim këtë njoftim fut numrat, fut numrat, presje, antarët e matricës, fut numrat antarët e matricës, ose mund thoshim numrat e tabelës, fut numrat e tabelës nga tastiera. Numrat e tabelës fut numrat e tabelës nga tastiera, presje antarët matricës, që janë antarët e matricës. Janë antarët matricës. End line. Kalojmë më poshtë. Kjo është një njoftim. Atë po të futur pikërisht këta numra, pra këta antarë nga tastiera, që janë antarë. Shkruajmë tik sakt gabime që mund të bëjmë para së shpejtis. Po. Atëherë, sa që kemi ushtrime me tabela, pra me fusha një përmasore apo dy përmasore, pra tha që kemi të bëjmë ushtrime me matrica apo me vektor, ne do kemi strukturën ciklike for. Atëherë do përdorim pikërisht strukturë gjatë formimit të matricës. Unë do ta ndaj ushtrimin, pra bëj një komend në resh, them unë formimi i matricës nga tastiera. Dhe në këtë mënyrë orientohem më mirë në kod, në kodin tim, pasi kam bërë këtë gjë. Atëherë, pasi komenti, unë do përdor strukturën for. For, mund të thoshja kështu shumë bukur, for, ose për një output më të mirë, mund bëja dhe diçka tjetër. Mund të thoshja kut. Put and line, kjo për një output më të mirë, dhe do përdorim pikërisht strukturën for. Por, me qenë se kemi një matricë, ne kemi dy variabla kontrolues, kemi for brenda for. Atëherë, for i barazi me 0 pik presje, i më e vogël, i më e vogël se parametri që të regon pikërish ose masin e elementve në që të regon numrin e reshtave. Pra, në të rast, i më e vogël se në pikë presje i plus plus, hapim një klam gjerë përushe. Tani, brenda forit të parë, në të përdorim dhe një for tjetër. Përsëri for, hapim klam gjerë përushe, falë klam në rrethore, do kemi jë me vogël se 0, jë barazi me 0, inicializim me vlerë fillestare, pasi tipi është deklaruar që në fillim, int i dhe jë barazi me 0, jë me vogël se numri me, pik presje dhe jë plus plus, për sëri hapim një klap gjerë përushe, dhe në këtu tani do bëjmë atë të shkruajmë sintaksën e sakt në formatim për futin e dhënave nga tastiera. Atëherë çfarë do thoshim? Kut, ne mund thoshim
një shënim të tillë, for i barazim me 0, i me vogël se në i plus plus, dhe brenda strukturës for të parë, ne kemi for për i e, për i e me vogël se 0, i me vogël se me dhe i e plus plus, neve do kemi pikërisht të afishim kut, mund thoshim tabela, hapim një klap kvadratike, presje, tabela, në rasin ton tabela e numrave bethjara, tabela, hapim një klap kvadratike, presje, output, këtu të shënojmë pikërishë indeksin, i cili do të shënojmë indeksin që indeksin e lidhje me rreshtat, por në rasin ton, këj indeks që të kemi output më të mirë, më të dali tabela 00, por të dali tabela 1-1, pra elementi pari tabelës, ne do të marim in dhe jan për një më shumë. Atëherë do thoshim i plus 1, me qenë se numërimi nisë nga 0. Për sëri, një output, e mbyllim klapën kuadratike, hapim për sëri një klapë kuadratike, mbyllim thonjëzën qift, për sëri një output, këtu do themi ja plus 1. Për sëri në output, e mbyllim klapën kuadratike, fani, mbyllim klapën kuadratike, baraz, fani, në thonjë za qift, mbyllim klapën kuadratike, baraz, dhe mbyllim thonjë za qift, besoj se këtu kjo gjë është e qartë, la me një hapsir, pik presje, në rasin ton, pa end line. Operatori i vler dhenis nga tasira, pra i futis e dhenda nga tasira, është operatori sin. Sin, në rasin ton, pra tabela i plus 1 dhe i e plus 1, është e barabart, në më thënë, do në danë gjithë element me radhë. Sin, të i e. Të, brenda klapave katrore i, për sëri, kalojmë në klapat katrore, i e. Pik presje. Në këtë rast, ne themi se kemi formuar matricën nga... kemi kryuar programin deri në pikën ku ne fusim të dhënat nga tastiera, pra fusim elementet. Tani, do të afishojmë pikërisht të matricë. Ne përsëri mund bënim një komend, afishimi i matricës, ose në klapa mund themi tabelës, dy përmasore. Tabelës 2 përmasore, pra me 2 parametra i dhe ja, me 2 dimensione, theme 2 përmasore. Atëherë pasi kam bërë këtë gjë, edhe në output, ne do përdorim përsëri for, do përdorim strukturat for brenda for, pra dy strukturat for brenda for, ne bëjmë një afishim akoma dhe më të mirë, ne mund thoshim që tabela jonë e numrave, përsëri një kut, tabela jonë e numrave, është 2 pika, gjithë dhe fërnjëza qift, tabela jonë e numrave është 2 pika, end line, endline, bëjmë 2 outpute, për output për të mirë, këllëm 2 reshta më poshtë, endline. Pas i kam bërë të gjë, unë do përdor strukturën for, ne mund të thoshim që bëjmë përsëri një afishim të tilë, kut, që të kemi të dhana sa më mirë të formatizuara, në dalje, atëherë, ne do thoshim tabela, bëllet thonjë za qift, me në bëllet përsëri tabel hapet klapa kuadratike, me në reshta, përsëri në thonjë za qift, bëllet klapa kuadratike, hapet përsëri një klap tjetër kuadratike, bëllet thonjë za qift, në output, përsëri të themi me tabela me në reshta dhe me kolona, përsëri një output, e mbyllim thonjëzën, hapim thonjëzat qift, dhe mbyllim pikërish klapën kuadratike, baraz,
mbyllet klapa kuadratike, baraz, hapet një klap gjarpërushe, mbyllet thonjza qift, dhe pasi kam bërë të gjë, pik presje. Pa e në line, sepse gjithë elementet do vendosen brenda këtyre klapave gjarpërushe, atëherë kalojmë më poshtë, kalojmë më poshtë. Pasi kam bërë të gjë, unë do përnda përsëri strukturën for brenda for, e kopjoj këtë for brenda for, me CTRL-C, shkojmë më poshtë, me CTRL-V. Pasi kam bërë të gjë, for i barazim e 0, i më e vogël se në dhe i plus plus, for i e barazim e 0, i më e vogël se në dhe i plus plus, mos arrojmë që ne jemi në afishim. Në afishim, ta, ne do bëjmë një manipulim, një truk, themi ne, çfarë është ky truk, në mënyrë që neve kolonat do të na ndajnë dhe rreshat do të na ndajnë nga njëri tjetri. Në qoftë se nuk bëjmë këtë gjë, atëherë do dalin gjithë elementet njëri pas tjetrit, pa u ndarë rreshat nga njëri tjetri. Ndërmjet dy strukturave for, unë do vendos një endline, një rreth, do ndaj hap, do të ndaj të rreshat nga njëra tjetra me një cut endline. Ky është manipulimi i parë, endline, i cili do të mbajtur mend. Ndërsa, për sa i përket po strukturë tjetër, for ja brazi me 0 me vogël se me dhe ja plus plus, unë do them kut, kut, qëfar do afishoj? Unë do afishoj, kua dhe këtu do përdor një manipulim në mënyrë që elementet më sarin të njitur me njëri tjetrin, pra numrat, atë erë këta element duhet i veqoj me hapsira, do përdor manipulatorin set width, set width, nga libraria IOMANIP, Input Output Manipulation, IOMANIP, pra nga libraria IOMANIP, IOMANIP, unë do përdor pikërisht manipulatorin set width. Set width, ku elementet të ndaj me 10 hapsira nga njëri tjetri, përsëri një output, dhe këtu do afishoj pikërisht matricën time. Edhe, si do të afishoj të matricë, pra set width, tu do them përsëri të ije. Të ija. Besoj se është e qartë, kut set width të ija, e mbyllim klapën gjarpërushe dhe themi se e kemi krijuar, kemi afishuar matricën, dalim jashtë strukturave for brenda for dhe në jashtë këtyre strukturave unë do mbyll pikërisht klapën gjarpërushe me kut përsëri me thonjza qift, mbyllim midis thonjzave qift, unë do mbyll pikërisht klapën gjarpërushe dhe kaloj me dy endline e poshtë. Endline e poshtë. Besoj se është e qartë deri tani çfarë kemi bërë. Ne mund të realizojmë kompilimin dhe ekzekutimin e programit deri në pikën ku kemi arritur, pra në formim matrice, me anë të tastierës dhe afishimin e saj. Ekzekutojmë, pra dhe shohim nëse nuk kemi ndonjë gabim që na do na tregoj programi, gabimin se ku e kemi. Gabim sintakse, bëhet fjala, ne do të na ekzekutohet programi deri ku kemi arritur. Në rast të kundër do korrigjojmë gabimin edhe do të ekzekutohen përsëri. Po, deri këtu kemi arritur, fut numrat e tabelës nga tastiera që janë antar të matricës. Tabela 1-1, pra 1-1 del si rrjedhoi. Ky rezultat del si rrjedhoi sepse ne kemi marrë në formim gjatë në formit tabela i plus 1, i plus 1, pra kemi marë rritin e indeksit që të regon reshen dhe indeksit që të regon kolonën, e kemi marë për një më shumë. Në mënyrë që më sa dilte outputi me të 0,0, na dhil me të 1,1. Të 1,1 është me pranushme që të regon reshen e parë dhe kolonën e parë, elementin e parë. Atëherë, unë për marë një numër, minus 23, tabela 1,2, reshti i parë, kolona e dytë, pra elementi i dytë i tabelës ose i matricës do jetë për shembull 8.94, tabela 2.1, pra reshti i dytë kolona e parë, këto janë indeksit rrugusit, reshti i dytë kolona e parë, mund të marrim një numër tjetër, çfarë do, 56.4 për shembull, 10, 2 dyshi, tabela 3.1, 5.8,
tabela 229, më falë, tabela 3158, tabela 329, tabela 31 jemi në rreshtin e 3 kolonë e parë, tabela 32 jemi në rreshtin e 3 kolonë e dytë. Pra, i dhe j, në rasin ton, tregojnë pozicionin e një antari, një elementi. 3-2 që në rasin ton është elementi i fundit, sepse ne kemi marrë një matricë me 3 rresha dhe 2 kolona. Po t'jap enter nga tastiera, tabela jo në numrave është tabela 3-2, minus 23, 8.94, 56.40, 5.89. Është më se qartë, dhe tani programi hynë funksionon në mënyrë shumë të mirë, jashtë zakonisht mirë. E mbyllim, dhe vazhdojmë ku e kemi lënë. Dhe tani ne jemi në pjesën e parë, ku kemi përdorur pikërisht, kemi përdorur krijimin, kemi përdorur të gjithë sintaksën e C++ për krijimin dhe afishimin e matricës. Dhe akoma nuk kemi kaluar në pjesën ku na kërkohet pikërisht zgjidhja e problemit. Problemi neve na kërkon gjetjen e mesatarës të numrave çfarë do që janë antarë të një matrice me masa 3-2 dhe gjeni elementin më të madh dhe më të vogël të tij. Atëherë, pasi kam krijuar dhe afishoj matricën, unë do deklaroj disa variabla të tjera. Të deklaroj pikërisht variabla për gjetur mesatarën, neve do na duhet njëherë të gjejmë shumën e këtyre elementeve dhe kjo shuma pjesëtuar për numrin e elementeve na jep mesatarën. Deklaroj një variabël double shuma. Shuma mund të jetë shuma numrave çfarë do të dalë, çfarë do. Shuma numra real do dalë përsëri numër real. Por ne gjithnjë do bëjmë inicializim me një vlerë fillestare barazi me 0, për faktin e thjeshtë sepse numri 0 nuk ndikon as në zbritje, as në, domethënë, as në shumë të një numri tjetër në rezultat. Pra, një numër minus 0 apo plus 0 është po ai numër. Gjithashtu deklaroj edhe një variabël tjetër, siç është për shembull variabla mesatare, po e marr mesatare. Këtë nuk kam nevojë ta inicializoj për faktin e thjeshtë sepse mesatarja do të llogaritet pikërisht nga variablën inicializuar shuma. Del si rrjedhoi si rezultati shumës. Shkojmë më poshtë për të llogaritur për të gjetur vlerën maksimale dhe minimale. Në fillim edhe unë do marr dy vlera, një t minimum, po deklaroj një përsëri, një double. T minimum, ku si t minimal, unë do konsideroj gjithnjë elementin e parë të renditur në matricë, pra T00, në rrasën tonë, do na dilte T11. Pa arsye që i shpjeguam pak më sipër, T minimum e barabart me T minimum e barabart me T, që është emri i tabelës sonë, T00. T0 në pozicion edhe këtu 0. Pikpresje. Përsëri i bëj një kopi kësaj që mos lodhem. CTRLV dhe këtu do marr të maksimum. Të maksimum, të max. Po deklaroj edhe një variabël tjetër me emrin double të maksimum, edhe kjo si element më të madh do marrim pikërisht, do konsiderohet në fillim elementi i parë. Bëjmë inicializim me elementin e parë në renditje të tabelës sonë të numrave ose të matricës. Këto janë katër variabla që kemi deklaruar. Atëherë, përsëri do përdor strukturën for brenda for. Ne mund të themi që faktikisht zgjidhja e programit ynë fillon këtu. Këtu fillon programi ynë në zgjidhje. Unë do ta kopjoj të gjithë këtë ushtrim, këtë strukturë, këtë pjesë të kodit, pra do kopjoj for brenda for të parë, në mënyrë që mos ta shkruaj edhe një herë për arsye kohe, etc. Shkojmë më poshtë. CTRLV i fshim pikërisht këto. Atëherë, for i barazim me 0, i më e vogël se më dhe i plus plus, for i e barazim me 0, for i më e vogël se më dhe i plus plus, për sëri, for brenda for e ndërfutur brenda for, ne do të bëjmë ato kalkulimit e dura. Ne mund të themi shuma është e barabart me shuma plus, pra, ne do mbledhen të gjithë antarët, numrat e tabelës, të gjithë antarët e matricës. Shuma është e barabartë me shuma plus teja. Këtu mund të shkruaja teja për arsye kohë. Bëjmë copy paste, shuma plus shuma, shuma e barabartë me shuma plus teja. Kjo do jetë llogaritja e shumës.
ku çdo element kontrollohet. Për çdo element që kontrollohet, ajo do bëj pjesë në rezultatin e gjetjes shumës. Pra ajo do mblidhet. Shkojmë çdo element pas ardhës, sepse kemi strukturë ciklike. Në çdo element që kontrollohet, ky element do jetë pjesë e shumës. Pra do bëj pjesë në llogaritje. Po vetë mesatarja, mesatarja jon, që neve deklaruam me emrin mes, ne mund të shkruajmë mes dhe ja vetë programin, për qenëse është dedikuar për gjuhën e programimit C++, do të nxjerrë pikërisht emrin e variablës dhe tipin e dhënës, mes, që është e tipit double, do dilte e barabart me shuma, pra shumën e numrave pjesim për numrin e pjesim për sa element kemi. Në rastin ton, numri i elementëve të një matrice llogaritet pikërisht me shumëzimin e rreshtave me kolonave. Në rresha dhe me kolona do na japin në herë më element. Atëherë, por nuk do të harruar pikërisht klapat rrethore në herë më. Në që shumëzon më element. Pikpresje. Pasi kam bërë këtë gjë, një element tjetër jashtëzakonisht i rëndësishëm, jemi përsëri në forin e dytë, të jaja, pra for brenda for, ne gjithashtu na kërkon ushtrimi dhe të gjejmë elementin më të vogël dhe elementin më të madh. Për të realizuar këtë gjë, do përdorim pikërisht strukturën if brenda strukturës for brenda for. Pra, strukturën if brenda for. Atëherë ku do them në qoftë se if do thoshja në qoftë se if të ije do merja të ije që është matrica jon është me madhe se të maksimum pra të ije if të ije me madhe se të maksimum e kjo është kleçka tjetër në zgjidhjen e këtij problemi të ije është me madhe se të maksimum pra në rastin ton me madhe se të 0,0 këtu është ideja se të maksimum se të maksimum atë vetë i jaja ja, e zjedhim vetë i jaja për sëri hapim klapë gjë përmushe vetë i jaja do tjetë e barabart me do tjetë e barabart me të maksimum atë e maksimum të maksimum e barabart me të i jaja ne do thoshim të maksimum është e barabart me të i jaja të i jaja kjo është ideja të i jaja e mira është ta kopjoja CTRL-C, mu të shkruanim dhe njerë, CTRL-V. Êshtë fare i qartë. Që ja, if të ija me madhe se të maksimum, atëherë të maksimum është e barabart në vetë këtë të ija. Else, if. Në qovë se të ija, unë bëjë një copy-paste. Kësaj shpreje, CTRL-C shkojmë më poshtë, CTRL-V, dhe në qofë se T i J është më e vogël, do thoshe në rasin ton tani, më e vogël se T minimum, atë e përsëri brenda klapave gjarpërushe, unë do nxjerrë një njoftim, pra do bëj këtë kalkulim, këtë barazim në rrasin ton, else if të ija më e vogël se të minimum, është një të gjë, të minimum është e barabart me të ija CTRL-C, CTRL-V të minimum e barabart me të ija kjo është paka shumë zgjidhja faktikisht gjithë programi unë konsiston pikërisht në këtë kjo është zgjidhja dhe kleçka e programin qoftë në gjetjen e librerës më të madhe më të vogël të anëtarëve të një tabele, pra të matrice dypërmasore, një tabele dypërmasore ose një matrice që i themi ndryshe neve, por qoftë edhe për llogaritën e mesatares. Afishojmë pikërisht rezultatet tona. Rezultatet tona do jenë pikërisht këto kut, edhe këtu do themi mesatarja, do thoshim mesatarja e numrave, është 2 pika mesatarja e numrave ose nuk kemi nevoj të shkruaj ma shumë mesatare e numrave është e barabart pra mesatarja detali e barabart me e ki kemi tituluar pikërish këtë variabël me emrin mes e cila na del me njerë mja thonë të shkruaj ma shumë njëtë e parë në dalë emri variabli dhe tipin dënave
pra mes e nxajnë. Pik presje. Që mos lodheme, ctrl-c, ctrl-v, përsëri ctrl-l, ctrl-v. Pra bashkangjisim pikërisht këtë kod dhe do thoshim tani mesatarja, ku do thoshim të maksimum, pra tabela maksimum, elementi me i madhë do dalit të maksimum, dhe të minimum, elementi me i vogël dalit të minimum. Të minimum, dhe dhe afishojmë pikërish variablin të minimum, që kemi deklaruar që në fillim. Dhe këtu themi se kam baruar ushtrimi ynë. Pra, zgjidhja në vetë vete është pikërish kjo, pjesa më kryesore e programit, nërsa pjesa e pare e programit, neve na duhet vetëm për të formuar matricën nga tastiera dhe outputin për të ndjerë në mënyrë sa më të rregullt. Ekzekutojmë dhe kompilojmë dhe ekzekutojmë programin ton. Kompilojmë dhe ekzekutojmë. Në qoftë se do kemi ndonjë gabim, kemi harruar një pikë presje, që janë gabime normal, që secili mund t'i bëjë. Gabime sintakse, por që programi nuk të lë të gabosh, ai të udhëzon. Se në tilin reshke e gabuar dhe ti shumë shpejt nga ndreqat gabim, po. Fut numrat e tabeles nga tastiera që janë antarë të matricës, tabela 1-1. Po marim disa numra, për shëmull 62.4, 89, 2, 9, 6.8, 3 dyshën për e marim minus 10. Enter nga tastiera, tabela jo në numrave është, tabela 3-2, me numrat e renditur, mesatares 26.5333, shohim që elementi më i madh është 89, dhe me të vërtet, nga 6 element, ne kemi 89, dhe të minimum është minus 10. Programi është mës e perfekt, fantastik, do me thënë, outputi ka dalë jashtëzakonisht shumë mirë. Besoj se është e qartë për ju të dashumiq, ku konsiston ky program. Këtu ne kemi përdoru strukturën for brenda for, sepse kemi tabel 2 përmasore, kemi matrica, kemi përdoru gjithashtu, brenda for kemi përdoru, kemi bërë logaritjet e caktuar për gjetjen e mesatares, por kemi përdoru gjithashtu strukturat if, else, if dhe if, else, if, brenda for, if, else, if, brenda for. Pra, një ushtrim i cili pak ma shumë përmban një urit kryesore përsa i përket programimin tek strukturat ciklike dhe të strukturat if dhe else dhe if, else, if. Mi të dashur, ky është ushtrimi, një me vërtet një ushtrim i cili vlerësohet me mjaft pik, tani këto kod vlerësohet me mjaft pik dhe këto kod burimor mund të kopjoj pikërish këtu. Ushtrimi mund të bëja dhe këtu, por nuk mund të ekzekutohet dhe që këtu. Për këta arsye, ne ekzekutojmë, ne kryojmë dhe ekzekutojmë ushtrimin projektin në një program IDE dhe kodin burimor e kopjojmë pikërish këtu. Projekti ynë është i ruajtur, ja ku e kemi matrica mes min max, edhe këtë projekt, neve mund ta eksportojmë, ose mund ta kopjojmë, mund ta hedhim pikërish në një CD, flash, USB, në një cloud caktuar, etjerë. Besoj se jam i qartë për atë që them dhe kopjojmë kodin burimor tani, të gjithë kodin burimor. Pra kemi kopjuar kodin burimor dhe themi se tani dhe ky skedar in Word është i kompletuar. Pra është kërkesa e ushtrimit dhe kodi burimor i zgjidhja e tij. Miq të dashur, ky ishte mësimi. Mirë takofshim në mësimet e tjera, në testet e tjera, në ushtrimet e tjera dhe besoj se ky të këtë qenë një tepër i vlefshëm, një ushtrim dhe një mësim tepër i vlefshëm për ju. Miru pafshim dhe njëherë dhe miru takofshim.